vez po dune dita. Ses po e traton edhe ti burin. Ses po del me mua. Për shëndetje, jam një gru 29 vjeçare. I kam një fëmijë. Kam një jetë bashkëtore të mirë, edhe pse burri është pak tip i mbyllur. Jemi njohur dhe dashur vet. Një ditë e marr telefonin e tij edhe e shoh i kishte shkruar një numri, ishte i paregjistruar. Ai numër, ku je? Jam X personi. Pas një minuti ai numër ja kishte kthyer. Him snap. Trupi më dridhej. Kisha shumë frik. Thashta sho qfar foto, po i del në Viber. Kur e registrova, doli një foto e një femre dhe pa emër, vetëm dy zemra. Edhe unë e provoj të atras atë numër. Nuk të hapte telefonin. I shkruajta SMS më parë. Nuk e kthente. E pyta burin kush është. Tha një shokut i kam shkru me hi në Snap. Ndoshta numrin e ka ndru e ka marrë dikush tjetër. Bën të bej për vajzën që nuk është e vërtet, që kam fol me ndonjë femër në Snap. Unë prap nuk i besova. Provova me thirr, mu lajmru në Viber tha, unë nuk të njoh, burrin tani rish lir. Kur i thash pse në Viber ke foto të një femre, i ndroj fjalë komplet. Tha, jam gjall kena bë hajgare me burrin tanë. Kur e pyta unë, kush ka bë hajgare, tregom krejt. Veç po du me dit tha, pse s'po e traton edhe ti burrin, pse s'po del me mua. Aty e ndala komunikimin e s'mundan me fol ma. Më vrem të dërgjegja, thash, po t'i e gjall vërtet edhe e lash me kaq. Edhe pse dyshimi po mbren që gjdo dite më shumë. E pyet burrin më thot, unë do kam tregu një herë që një shok ka qenë, edhe pse në telefon nuk e ka regjistruar numrin kërkund. Atna që e thira burri e ndali telefonin krejt, nuk e di afrigoj që do të athriste dikush. Ta shumë kur po i tham më letë të shos napin, po thot s'ke nevoj ti, s'po mbeson, duhet me mbesu. Ta që kam ende në Viber, është e njeta foto asaj femre. Mos po kam guxim as me thirr, me vërtetu, a është femër apo mashkull.